Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në edicionin Balkan në televizionin e Kosovës. Gjatë këtij edicioni do të sjellim disa nga materialet e përgatitura nga korrespondentët e RTK-s në luginën e Preshevës, Maqedoninë e Veriut e Malin e Zi. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar një pako prej 26 masash për të zbutur efektet e rritjes së çmimeve. U paralajmërua edhe ulja e akcizës për karburantët dhe TVSH-s. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar një paketë prej 26 masash për zbutjen e krizës së çmimeve në këtë vend. Kryeministri Dimitar Kovacevski paralajmëroi uljen e akcizës për karburantët dhe TVSH nga 18 në 10%. Në dëneshën dhe sednica, në vladat të usvojifme paket merki za ublëzhuvanje në posledit. Nafta në vend do zvoglohet për 10.5 denar, kurse benzina do zvoglohet për 11.5 denar. Kovacevski bërë të ditur se TVSH-ja për produktet ushqimore bazë do tullet nga 5 në 0%. Qeveria e Maqedonisë së Veriut vendosi po ashtu që artikujt kryesor të ushqimit në tregti me pakicë të shite me çmimin blerës. Pas ngritjes së çmimeve në Maqedoninë e Veriut, një bukë kushton 50 cent, 45 cent një kilogram miell, kurse një litër vaj kushton 1.55 cent. Ndërkohë, opozita në Maqedoninë e Veriut nuk i vlerëson të mjaftueshme masat që ka ndërmarrë qeveria për të zbutur krizën e çmimeve. Opozita kërkon që të ulën të gjitha taksat për derivatet. Opozita në Maqedoninë e Veriut vlerëson se masat antikriz të qeverisë nuk janë zgjidhje e duhur, por zgjidhje gjysmake që nuk i ndihmon qytetarëve. Aleanca për Shqiptarët ka akuzuar qeverin për mashtrim të qytetarve, duke kërkuar që urgjentisht t'i ulë taksat për derivatet. I bëjmë thirrje qeverisë që të pranojë në mënyrë taksative propozimet tonë. Aksiza për benzinë nga 22 dinar të ulët në 15 dinar, ndërsa e dizelit nga 15 dinar në 9 dinar. Kjo shumë të jetë fikse dhe të mos varet nga lëvizjet e çmimeve në berës. TVSH propozojmë që të ullet nga 85% dhe jo në 10% sa propozojë qeveria. Gjithashtu edhe vlera e TVSH-s të jetë engrirë maksimalisht në çmimin e 28 shkurtit, që nënkupton të mos llogariqet për rritjet e reja që do të mund të vinë nga bursa. Opozita maqedonase nuk beson që masat e qeverisë të kenë efekt në uljen e çmimeve. Kjo mund të shihet kur vetëm tetor pas publikimit të masave, karburantët u shtrejtuan në nivel enorm, ndërsa ky është shtrejtimi i dytë drastik për vetëm 2 ditë. Me propozimin që e dërgoi VMRO, çmimi i benzinës do t'ulej për 13 denar, ndërsa për dizelin për 9 denar. Qeveria në Shkup ka propozuar për miratim në kuvend një paketë të masave ekonomike, e cila ka vlerën prej 400 milion eurosh. Pak para mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare në Serbi, shqiptarët e Luginës janë ndarë në dy lista zgjedhore. E ndërkaq në zgjedhjet e fundit, kur shqiptarët formuan një listë vetme, fituan tre ulse në kuvendin e Serbisë. Ndërsa deri në mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare në Serbi ka mbetë më pak se një muaj, shqiptarët e Luginës janë ndarë përsa i përket pjesëmarrjes në këto zgjedhje. Përveç Partisë Demokratike Shqiptare, e cila i bojkoton zgjedhjet, partitë tjera që i tubojnë shqiptarët, ndryshe nga zgjedhjet e fundit parlamentare, kësaj radhe janë fragmentuar në dy lista. Lista koalicionit shqiptarëve të Luginës tashmë përbëhet nga tre subjekte politike shqiptare: Partia për Veprim Demokratik, Partia Demokratike dhe Lëvizja Progresit Demokratik. Bartës i kësaj liste është ish deputeti Shaib Kamberi. Ndërsa lista Alternativa Demokratike Shqiptare, e cila mban emrin e njëjtë nga zgjedhjet parlamentare të 2020-s, përbëhet nga Alternativa për Ndryshim e Shqipëri Malifit dhe grupimi qytetar Lëvizja për Reforma e kryetarit aktual të kuvendit në Brashev, Sami Salihut. Bartës i listës është kryetaria APN-s Shqipëri Malifit, i dytin e listës është Sami Salihu. Ne kishim një praktik shumë të mirë para dy vite, ku u krijuan një liste për bashkë Alternativa Demokratike Shqiptare, listë cilat u krijuan një kornizë për bashkëpunim afatgjatë. Që në kupton që shqiptarët gjithherë do të dinim një listë, ku në kuadrit kriterët ishen që respektohet dhe fuqia ma madhe politike për qështjen e radhitjes. Pas disa përpjekjeve nuk u arrit kjo qështje,
Mirë po, Levizia për reforma ishte në princip dhe në parim që të përkrate e listën e njejtë që ishte konizuar në marrëveshjen e Tiranës në vitin 2020 dhe atë e respektoi. Se kush e vetë përjashtoi vetën nga lista alternativa demokratike shqiptare, është çështje që ata duhet të argumentojnë vetë partitë politike që nuk janë pjesë e kësaj liste. Levizia për reforma, domethënë ka qenë parimore principierën këtë drejtim dhe ne do të garojmë me datën 3 prill me emrin Alternativa Demokratike Shqiptare. E barsi i listës koalicionit shqiptarëve të Luginës, Shep Kamberi, thotë se konceptet politike që duhet ndjekur në Beograd kanë arritur që të fragmentojnë shqiptarët në dy lista zgjedhore. Nuk ka rrit të bëjmë një listë përbashkët zgjedhore për arsye se dallonim me alternativën për ndryshim në konceptet politike që duhet ndjekur në Beograd. Unë kam bërë një përfaqësim cilin janë të njohur gjithë opinioni mbarë shqiptarë, pra një përfaqësim cilin mendoj se duhet vazhdohet në mënyrë që në Beograd duhet luftohet për të drejtat, për kundër diskriminimit, për drejtësi, për liri, për barazi dhe për korpusin e të drejtave kolektive që i takon shqiptarëve jo vetëm me standardet e brendshme, por edhe me standardet ndërkombëtare, respektivisht ato të Bashkimit Evropian, cilat Serbia po sinon të adoptoj. Në ndërkohë, koncepti tjetër ishte kërkoj një pragmatizm me Beogradin, për cilin nuk di se që kanë nënkuptonte, nuk kemi marrë asinherë do një gjendrim të qartë, a existon do një ofertë për cilin ne nuk jemi të njëftuar, apo ka diçka tjetër, prandaj edhe subjektet, tre subjekte politike vendosëm që të vazhdojmë rrugëtimin përfaqësimit dinjitos të shqiptarëve në parlamentin qendror, duke tentuar që të bindë Beogradin që shqiptarët i trajtojë si partner e jo si të varur të tij. Në zgjedhjet e fundit parlamentare në Serbi, shqiptarët e Luginës së Preshevës me iniciativë të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë arritën të formojnë një listë vetme. Listë kjo e cila rezultoi me sigurimin e 3 deputetëve shqiptarë në parlamentin 250 anëtarësh të Serbisë. Gjatë mandatit 2 vjeçar, deputeti Shaib Kamberi kishte një performancë të jashtëzakonshme në kërkimin dhe mbrojtjen e të drejtave themelore të shqiptarëve, ndërsa u cilësua si opozitari i vetëm i kuvendit të Serbisë. Me rastin e 7 marsit ditës së mësuesit në Ulqenu mbajt maratona e parë kombëtare e vrapimit, ku morën pjesë 200 nxënës nga të gjitha shkollat shqipe të Malit të Zi. Edhe përkundër motit të ftohtë dhe me shi, rreth 200 nxënës nga të gjitha shkollat shqipe në Mal të Zi morën pjesë në maratonën e parë kombëtare të vrapimit për nder të 7 marsit, ditës së mësuesit. Aktivitet ky i organizuar nga organizata joqeveritare Kultura Fizike në mbështetjen e komunës së Ulqinit në bashkëpunim me shoqatat shqiptare nga diaspora. Është e para herë që ne kemi pasur vënë këtë ide që të mahet për ditën nder të ditës së mësuesit 7 marsit. Unë besoj që ne këtë do të shtim kalendarin e shkollave ku mësohet në gjuhën shqipe dhe do të propozojmë që ato shkollat të shtim në plan programin mësimor për vitin e ardhshme të cilat vijnë, që mos dalë që të bëjmë një orvatje aq të madhe sa kemi bërë tash, se me thënë vërtet me shumë vështirësi e kemi organizuar që të realizohet ky gjë. Me dhe që janë kënaqësi e madhe që për nder të mësuesit të vijnë për mbi 200 nxënës dhe të manifestojmë në qytet. Ndërkaq në fjalën e tij përshëndetëse, i pari i komunës së Ulqinit Aleksandar Dabović tha se aktivitetet e tilla do të kenë gjithmonë mbështetjen e komunës. Përnder të ditës së mësuesit ndjej kënaqësi që jam i pranishëm në krosin që ka të buar një numër kaq të madh të nxënësve nga shkollat të ndryshme, pavarësisht kushteve që atmosferike. Falemderoj nxënësit dhe mësimdhënësit e edukatës fizike për këtë aktivitet dhe që dëshmojnë se sporti është jetë dhe se komuna Ulqinit do të vazhdoj të përkrah edhe me te ekipet sportive dhe sportistet të cilët densisht po në prezentojnë jetën e shneshme. Pjesë marrjen për këtë festë për 7 marsit, dita e mësuesit, është një veçanti për mua, sepse festoj jashtë vendit tem dhe më nxon ca të mi të më dhon si pjesëmarrësi i këtij manifestimi këtu në Ulqin. Vim me shkollën fillore Xhafri Nikotovic Guzi, me shkollën fillore Hajro Shamanovic Plau dhe me shkollën mesme Beqo Bashi Plau. Një eksperiencë e bukur, një eksperiencë e re ka që i merra me futboll, një eksperiencë e re për vrapin.
Bukur. Më shumë se një eksperiencë për nxënësit nga Ulqini, Kraja, Tuzi, Plava, Gucia e Rozhaja, ishte një kënaqësi që këtë datë kaq të shenjtë për shqiptarët e shënuan së bashku. Shikues të ndëruar, këto ishin të gjitha informacionet për këtë edicion. Ju falënderit për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj të qëndroni me programin RTK-s në vazhdim. Miru pafshim.